Safem neve ju japin 00 kere ju japin. Edhe banesa ju japin pa hi kërkush, ato si van zan kërkush. Pse hoxha me fjallin la ilaha illallah me marrë një benz. Punoni, fitoni, kurseni, reduktoni, aty ku duhet, jepni. Mercedesin e kam, për e vëziti, për i grahin atonën këtonë, për më knaqë. Për shërbime, unë ka përdu më shkua, e ka së përdu më shkua. Po për... Nështë ta ka që mollë dhe një dhurat që të ga jepë ty, për i vullnetit mirë që e mollë? Për në edhim që shumë kushi për përre në kemi një, jo, po kretë e din, sa femnave ju japin, 00 kere ju japin. Edhe banesa ju japin pa hi kërkush, ato si van zan kërkush. Pse hoxha me fjallin la ilaha illallah me marrë një benz. Edhe ajo nuk ka qenë i ri, po të kishë qenë i ri i benzi. 23 kishë qenë, qka dhe bëshin medjet. Që kjo që ishtja medjave, shumë ju jeni në këtë pikë pamje, kini kujdese, bon në burra, nëse kini jetë më marrë me media, bon në burra të mirë, mëse boni servile. Lem. Transmeto burni në këtë kamerën tënde. Transmeto burni që ka hajrë, anë i qënë kamerë, edhe ato në shtinjë në gjina. Edhe ajo bon për mesteje gjina atë veta që ajo kamerë. Pse? Është ti është me bojnë incizime që është haram. E une për fund për ju thamë, shumë pun të madhe kini. Zotë ju shpëtoft juve të rive. Na madh vjetrit shpëtuam që shpëtuam se dhja zvet. Elhamdulillah që shkollat e kemi pas të fort, të mira. Shkollat Shkolla të shëndosha kemi pas në kohën tonë. Unë në Arabi jem shkollua gjatë kohë atje këmë kërë shkollimet mesme, fakultete, më përtej. Edhe kemi shpetua prej shumë gjëreve. Po ju këshilloj juve të rive, kini kujdes nga droga, nga alkoholi, nga duhani, nga rena, nga mashtrimi, nga hajnia, runu, kini kujdes, se këtë e në haram. Kurse për popullin tem, për e thamë këtë në qka do të thamë, ju nuk do të më shlujnë jasni askulltiq. Si të më shlujnë, më keni të rathu ju. Apo jo? Se nuk për e thamë fjallët këqia. I thamë popullit tim, adhuronje vetëm Allahun. Adhurim vetëm Allahun. Jo me thonë ju të rritë, unë adhuroj filan ushqimin, filan lejtarin, filan artistin. Adhurim. Ska adhurim, më s'keq përdor terminologi shqipës. Adhurojmë vetëm Allahun. Respektojmë bab e nan. Nderojmë bur dhe grua dhe burë, 3, edukojmë fmi, 4, mbrojmë din, vatan, ruajmë moral dhe pasuri. Mbrojmë dinin, vatanin, mbrojmë moralin dhe pasuri. Moralin mbrohet, mos harroni, me edukim, edhe pasuria mbrohet. E përsa e përket për fund të pasurisë, ju thamë të gjithve klasës punëtore, kush jini për me punua dhe me fitua, punoni. Andaj për ju thamë me këtën për e mbylli, punoni, fitoni, kurseni, reduktoni, aty ku duhet, jepni. Edhe njëherë, punoni, fitoni, kurseni, reduktoni, aty ku duhet, jepni. Zotë ju ndimoftë edhe juve që keni ardhë mi marrë të fjalë të nënë në gjami,